Me kryetarërin e ekipit Atletik Shkodra, Elis Legata, përpara nisjes drejt Italisë tashmë u bë traditë që ekipi tuaj të jenë pjesë e turneve shumë të rëndësishëm në Itali. Bravo, por ju falenderoj. Është viti 15, siç e kena diskutuar më përpara, siç e kena deklaruar në media që ne marrim pjesë në këtë turne. Është një turne jashtëzakonisht i bukur, i cili i shërben fëmijëve për të marrë pjesë, për të pa vetin, për të ndesh me kundërshtar të niveleve të ndryshme, niveleve të mira, sidomos edhe të shteteve të ndryshme, të cilat janë pak më të përparuar se ne në arenën e futbollit. Çfarë synimi shkëndijë të klub Shkodra këtë vit? Them drejtën, çdo vit që kena shku, kena marrë rezultate pozitive. Shpresojmë që edhe këtë vit të marrim rezultat pozitiv. Pavarësisht se kena pas pak vështirësi tek skuadra U11, pasi skuadra U11 e kampionatit ton A nuk pati mundësi shkak sepse trajneri Erion Mandi pati impenjimet e tija familjare, por besojmë që me U9 edhe U15 dhe U13 të marrim rezultate të këndshme. Sa ekipe marrin pjesë në këtë turne, profesor? Këtë vit marrin pjesë 8 skuadra nga qyteti i Shkodrës, ku 5 skuadra janë në logon e Atletik Klub Shkodrës dhe 3 skuadra janë në logon e Dilmis Shkodrane. Profesor, mund të themi edhe një ditë e vështirë për delegacionin sportiv shqiptar që po niset drejt Italisë, kur ju mungon një futbollist shumë i talentuar që fatkeqësisht u nda nga jeta një ditë më parë. Po e pam që e ndjen jo vetëm safi, por gjithë fëmijët e ndjen peshën e kësaj humbi. I shprehim ngushëllime familjes Shpati, jemi me familjen në çdo moment, pasi ishim edhe sot prezent tek familjarët, ku i morëm edhe leje shkak i aktivitetit, sepse ngjarja ishte shumë e afërt, nolli brenda ditët. Jena afër me familjarët. Besojmë që çdo herë në aktivitet ai do jetë pjesë e jona, edhe sot kam e kanë pjesë me djemt gjatë udhimit. Kështu që jena shumë afër familjes Shpati, nuk kam çfarë të them diçka tjetër ose shtoj diçka tjetër te kjo situatë, sepse është një situatë e cila është tepër e vështirë për të diskutuar, për të folë, vetëm të japim ngushëllime dhe forcë familjarëve që ta kalojnë këtë situatë tepër të dhimbshme.